Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vëmendje femra, ja mënyra naturale për të luftuar variqet me produkte nga kuzhina juaj. Si pas studimeve, afërsisht, 25% e të rriturve, sidomos femrat, preken nga variqet. Këto vena të fryra me ngjyrë vjollcë ose blu mund të jenë rezultati qëndrimit të zgjatur ulur, shtatzanis, çrregullimeve hormonale, peshën e tepërt, mungesën e ushqyesve ose faktorëve gjenetik. Është e rëndësishme të adresoni madje edhe simptoma më të vogla të variqeve përpara se të shoqërohen me dhimbje, rëndime dhe kruajtje. Disa nga përbërësit që mund të gjeni lehtësisht në kuzhinën tuaj mund të bëhen mjetet e shkëlqyera për forcimin e mureve të enëve të gjakut dhe përmirësimin e qarkullimit të gjakut tuaj. Prandaj do juftojmë të dëgjoni me vëmendje këtë video deri në fund, në mënyrë që të kuptoni se cilat janë këta përbërës dhe si ti përdornit ato në dobi të shëndetit tuaj. Mjafton të dëgjoni këtë video në mënyrë që të kuptoni rëndësinë e tyre. Uthullmolle. Falve tive antiinflamatore, uthulla e mollës, është një trajtim i shkëlqyer për venat e fryra. Ndihmon për të ulurentjet dhe për të përmirësuar rrjedhjen e gjakut në kapilaret e këmbëve tuaja. Zhytni një top pambuku në një copë lecke me uthullmolle të holluar me një sasi të barabartë ujë. E vendosni si për venave të fryra dhe e lini për 20 deri në 30 minuta. Më pas e shpëlani me ujë të rrjedhshëm. E përsërisni këtë procedurë të paktën 2 herë në ditë në mënyrë që të merrni gjithashtu rezultatet e shumë pritura. Ju gjithashtu mund të aplikoni uthullmolle në lëkurën tuaj dhe ta masazhoni atë butësisht në zonën ku keni varice. E bëni këtë çdo ditë përpara se të shkoni në shtrat dhe përsëri në mëngjes. Derisa të shikoni rezultatet pozitive, thjesht shmangni presionin e lartë teksa jeni duke masazhuar zonën e këmbëve tuaj. Hudhër, lëng portokalli dhe vaj ulliri. Hudhra përmban një përbërës të quajtur alicin, i cili ndihmon në parandalimin e infeksioneve të enëve të gjakut. Përdoret gjithashtu për të larguar toksinat e dëmshme nga trupi dhe për të përmirësuar gjendjen e përgjithshme shëndetësore. Hudhra funksionon mrekullisht kur kombinohet me lëngun e portokallit dhe vajin e ulliri. Për këtë shtypni 6 shtelpi udhër dhe i përzjeni me lëngun e shtrydhur nga 3 portokej. Shtoni 2 lugë gjethe me vaj ulliri. E lini për rreth 12 orë para se ta përdorni. E aplikoni përzjerje në vena për rreth 15 minuta duke masazhuar zonën me lëvizje rrethore derisa të përthithet plotësisht nga lëkura juaj. E përsërisni këtë gjatë ditës. Ju gjithashtu mund të mbështini zonën me një leckë dhe ta lini ashtu për 15 minuta për të zvogëluar mallësinë e venave. Rekomandohet të përfshini rregullisht hudhrën në dietën tuaj ushqimore. Majdanos. Ky është një produkt natyral dhe shumë i dobishëm në trajtimin e venave. Majdanozi është i pasur me vitaminën C, që ndihmon në rivendosjen e forcimit kapilarëve, duke zvogëluar kështu lindjen dhe sikletet e shkaktuara nga variqet, të cilat mund t'jenë shumë të mëdhaja në jetën tuaj të përditshme. Për këtë, grini një grusht majdanoz dhe vendosni në një filxhan me ujë. E vloni për 5 deri në 7 minuta dhe e lini të ftohet. Shtoni pak vaj esencial në të. Zhytni një top pambuku në të dhe aplikoni mbi zonën e prekur. Bëjeni 2 herë në ditë derisa të shikoni linjat blu dhe të kuqe në këmbë që të largojnë plotësisht. Mundohuni të bëni zakon të shtoni majdanozin në vaktin tuaj për të forcuar sistemin tuaj imunitar. Atë mund ta përfshini në gatime të ndryshme ose në gjendra. Madje prej tij mund të realizoni edhe lëngun e tij. Witch Hazel është një shkrure me lule të verdha dhe të errta dhe me një aromë shumë të mirë. Kjo mund të jetë një alternativë e mirë për trajtimin e çrregullimeve të ndryshme të lëkurës, përfshir venat e fryra, të cilat përmbajnë vajra të paqëndrueshëm, që ndihmojnë në rivendosjen e strukturave të venave. Merrni një copë lecke me një top pambuku dhe zhytni në të. Vendosni në zonën e prekur për 10 deri në 15 minuta. E përsërisni këtë 3 herë në ditë për një muaj që të shikoni rezultate pozitive. Lakra. Gjethet e lakrës janë një burim i mrekullueshëm i vitaminave, fibrave, magnezit, kalciumi dhe kaliumit, që janë shumë të dobishme për shëndetin tuaj. Të përbërës shumë ushqyes gjithashtu,
mund të zvogëlojnë edhe entjet e venave. I prisni gjethet e lakrës dhe i futni në një blender miksues. Shtoni pak ujë për të bërë një pastë të imët. E aplikoni pastën e krijuar në zonën e fryrë të këmbëve tuaja. E mbuloni pjesën me një leckë pambuku dhe e lini për 2 orë. Më pas, e lani me ujë. E përsërisni procesin për një muaj me rallë çdo ditë në mënyrë që të largoni gjithashtu variqet në këmbët tuaja. Gjethet e lakrës janë ideale për të përmirësuar shëndetin e këmbëve dhe për të larguar venat varikoze. Duke aplikuar ato vazhdimisht në shëndetin tuaj, do ta keni më të lehtë të trajtoni dhe të mbani më të shëndetshme. Xhenxhefili. Xhenxhefili është një tjetër përbërës i mahnitshëm për trajtimin e venave. Për shkak të natyrës së tij antioksiduese, ndihmon për të minimizuar rrezikun e shfaqjes së variçeve. Xhenxhefili gjithashtu shpërndan proteinin e gjakut të quajtur fibrin dhe përmirëson qarkullimin. Pirja e çajit të xhenxhefilit shpesh mund të kontribuojë edhe në ndjenjën e shërimit të shpejtë të venave tuaja. Për të realizuar këtë recetë, është si fillim e duhur të grini xhenxhefilin e freskët. Ta fusni në një gotë me ujë të zjerë, ta lini të zjerë për 10 minuta, e kulloni ujin dhe shtoni pak mjaltë në të, e pini çajin të paktën 2 deri në 3 herë në ditë, në mënyrë që të përmirësoni edhe gjendjen e venave tuaja për të parandaluar formimin e variqeve në këmbët tuaja. Duke përdorur këtë recetë her pas here, do ta keni më të lehtë të trajtoni variqet dhe të keni një shëndet më të mirë të këmbëve tuaja. Vaj ulliri dhe vitamina E. Përdorimi i kombinuar i këtyre dy përbërësve do të sigurojë lehtësime nga ndjenjat e peshës dhe do ta bëjë lëkurën të jetë më e butë dhe më elastike, e cila është shumë e rëndësishme për të gjitha ata persona që kanë gjithashtu edhe variqe në trupin e tyre. Për të realizuar këtë mjet estetik, është të përzgjeni porcione të barabarta të vajit të ullirit dhe vitaminës E. E ngrohni përzgjedhjen pak në nxehtësi të ullët. E aplikoni atë mbi lëkurë dhe masazhoni për disa minuta. E përsërisni këtë të paktën disa herë në javë për disa ditë me radhë, duke arritur në përdorimin e 60 ditëve. Ose mund të përzgjeni gjithashtu 2 lugë vaj ulliri, 5 pika vaj selvie. I përzgjeni mirë dhe masazhoni këmbët me këtë përzgjedhje. Do të shikoni rezultatet brenda 2 javëve. Aloe vera, karrot dhe uthullmolle. Aloe vera është e njohur për vetit e pasura me ushqyves të cilat janë anti-inflamator. Përzgjerja aloe verës me kokra dhe uthullën e mollës, ose edhe ndoshta me ilaçe natyrale më të efektshme shtëpiake për të tkurur venat e fryra dhe për të lehtësuar dhimbjet. Do ju duhen 3 gjethe aloe vera, një karrot dhe gjysmë filxhani uthullmolle. Për të filluar, nxirrni xhelin nga gjethet e aloe verës. Kalojeni karotën përmes një blenderi ose një mikseri dhe e përzgjeni me xhel aloe vera. Shtoni gjysmë gotë uthullmolle për të bërë një pastë më të butë, e cila do të jetë homogjene. Aplikoni pastën mbi vena dhe e lini për 30 minuta dhe e lani më vonë. Këshillohet gjithashtu të aplikoni atë përpara se të shkoni për të fjetur dhe ta lini gjatë natës të marrë efektin e dëshiruar. Më pas e shplani me ujë të ftohtë dhe të nesme në mëngjes do të keni një reduktim të venave në trupin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Venat varikoze janë nga problemet më të mëdha në ditët e sotme. Ato mund të shkaktojnë shumë probleme estetike, madje në disa raste mund t'jenë edhe faktor rreziku për shëndetin tonë të përgjithshëm. Prandaj është e rëndësishme që të ndiqni këto hapa në trajtimin e saj. Domatja jeshile është një ilaç i thjeshtë në shtëpi që mund të përdoret për të luftuar venat varikoze. Venat varikoze ose variqet ose damarët e zgjeruar prekin rreth gjysmën e popullsisë në SBA dhe gjithashtu edhe në botë. Zakonisht variqet krijohen nga presioni i lartë nëpër vena dhe me kalimin e kohës dobësohen muret e venave të gjakut. Shumica e njerëzve janë familiarizuar me vetit që ka domatja për lëkurën. Por jo që të gjithë e dinë se domatja është e pasur edhe për kurimin e venave varikoze ose variqeve, siç i përdorim në gjuhën tonë popullore. Ka dy mënyra për shërimin e variqeve, duke përdorur domate jeshile dhe domate të kuqe të pjekur.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpëndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.